Kushrasi është me Ramon nuk ka asgjë rastësi, është si artist që është, mendon në detaj më të vogël. Edhe mua edhe fill se jemi gati para një viti dhe ashtu dhe kur Berisha hëngre të grushtin para një viti, në momentin që në Tiranë ndodhesh Macroni dhe Scholzi dhe që mendohesh që opozita ishte përgatitur të trikte vendin në kombëtare, si rastësisht hëngre një grusht. Dhe që nuk e di, po me Ramën nuk besoj asnjë që rastësisht, kështu që dhe kësa radhe jep një mesazh që demokracia e vërtet ata e ndëruan e realizuam. Kjo është pak a shumë përkthimi i këtij kongresi sot, po që pse jo, nuk asnjë s'ka monopolin e 80 orë as unë vetë që isha nga para që atë isha 20 vjeç dhe mera pjesë. Fatkesish ajo datë po harohet, fatmisish që mediat e përmendin, dua po ashtu të përmendet dhe sidomos Greva Euris e të të shkurtit, se ajo që një datë për mua pa e themelore. Sepse ndoshta politika i ka bërë pak dëm Genci kësaj date, duke kërkuar ta politizoj, ta personalizoj, e ka larguar pak nga ajo çfarë ishte në të vërtetë, sepse ju nuk ishit politika të brënda, ju ishit student, ishit të rinj, apo jo, që nuk është se po luftonit për të krijuar një parti apo një parti tjetër. Si konsideratë parë, do thëja që në çdo vend, po të bësh historinë e çdo vendit, do gjesh të tilla komente mbi deviacionet e datës fillestare të historisë një kombi. Marr Francën, për shembull, revolucioni francez që i preu kokën brefit, devijoi në perandrin e Napoleon Bonapartit. Bonaparti, ai vetë që ishte një nga pjesëmarrësit në revolucionin francez, shkoi dhe u bë më mbret se mbretërit. Kështu që kudo të jesh këto lloj shkarjesh, por ama sado shkarje të patur, kjo shkarje ka shumë të mëdha, një gjë ka mbetur dhe një gjë ka vdekur. Ajo që ka mbetur është liria e fjalës. Është fantastike. Ti mund të thuash çfarë do të thosh. Është vërtet. Do të ndodhi në parlament, Rama ka uzurpuar gjithçka. I themi Ramës në djall dhafsh dhe për të nuk shkon në burg, apo jo. Mund ta shash nga gjithçka dhe ka regjime që sot kjo nuk është më e mundur. Dhe në një vend antar të NATO si Turqia nuk është e mundur. Kjo ka mbjetuar dhe shpresoj do të mbjetoj për një kohë gjatë. Ajo që ka vdekur është që se marë për bazë bashk moshetarët e mi të sotëm me të asaj kohë ku kësha të moshë si ata që janë sot 20 vjeç. Ajo që ka vdekur është idealizmi. Idealizmi. Sa pak këtë rinjë sot që implikohen, që interesohen dhe ku ka patur manifestime, protesta në rrugë nga PD-ja, në kontrol që të rinjë, sot s'ka më të rinjë, do themi që janë larguar, po janë larguar, shumë janë larguar. Por dhe mbaj mend pas grevës urisë, që ndodhën pasaj të vrasjet në Shkodër, në fillim të prillit 91, shumë nga shokët e mi u larguan, pam nga to anije që larguan pastaj për në Itali, që që eksodi 2 në Italisë, është pletë për eksodi parë, për ka pasaj eksodi 2, në pranverën, verën, në thënjish, dhe për ne, patë që ndetën, ndeta për shëmbull, ose kohë brazëllën si parë, i fërru i të rinortë partisë demokratike, kam që shqiptarë i parë, kam hyrë në NATO, ka qenë një mëcion shumë mafë, kam qenë më arben dikën atëre, dy shqiptarë i parë në NATO në Bruxelles, për ndje një ndjenjë, dhe sot kam ende rënqethe ku kujtojmë, sepse ishe vërtet një idealizm në të statin puro, i pak prishu nga gjëlloj, a nësilloj kalkulimi personal, vetjak, se sot diçka është kalkuluar. Sot edhe kur shkon në një studio televizive, mendon ai përball, është i paguar apo jo? Ose edhe mua shoh në internet. Para gjykimi është përpara asaj çfarë mendon. E vërtetë është, po kjo pastaj e ka prishur edhe këtë idealizmin, ëh, se njerëzit nuk e thon më atë çfarë mendojnë sepse gjithmonë do paragjykohen se për kë po e thon. Kjo është. Po jo vetëm në Shqipëri, është edhe në Evropë. I vetmi vot sot idealizmi është akoma i gjallë është Ukraina, që kanë përpallë një mal, kanë atë janë vetë janë një fushë. Se dim sa do zgjasë, se po shkojnë drejt zgjedhjeve dhe ata kanë filluar pak të ndryshojnë. Sigur, dakord, edhe kjo mua prek shumë. Edhe kjo prek shumë idealizmi, sepse është diçka, është dashuria, diçka është ndjenjë që është e rrallë kur vjen dhe nuk e jetosh, nuk e shoh në Shqipëri.